We are the world. We are the children. We are the ones to make a better day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we'll make a better day. Just you and me. We are the world. We are the children. We are the ones to make a better day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me. Bravo, bravo. Ku ka më bukur që programi i 1 qershorit i kësaj dite në Mirëmëngjes Shkodër të fillojmë me këtë këngë himn të kënduar nga Eja e vogël 8 vjeçare që ka ardhur të përshëndesë sot nga kjo studio. Përshëndetje Eja, gëzuar 1 qershorin. Përshëndetje. Uroj që t'jenë tanë mirë. Edhe t'ja kalojnë tanë mirë 1 qershorin. Oh, sa bukur. Po mirë, ti si ndjehesh sot? Të kanë uruar prindrit që me fillimin e kësaj dite? Unë jem shumë mirë, më pëlqen shumë 1 qershori, sepse është festa e fëmijëve, luajmë më shumë, marrën dhe shkolla, e tjerë. Sa bukur. Ti je gëzuar Eja? Po shumë e gëzume, se më pëlqen me kanë 1 qershori, nuk e di çani, po më pëlqen shumë. Do të pëlqente që të gjitha ditët të jenë të gëzuara ashtu siç është 1 qershori. Po. Në të vërtetë janë ditët tuaja kaq të bukura çdo herë? Të shumta po. Të shumta po. Apo jo? Po. Nuk ndjehesh, zakonisht nuk ndjehesh e mërzitur, vetëm kur ke ndonjë mësim apo gjë që duhet ta kryesh. Po e kryen mirë, apo jo? Po. Po më pëlqej kjo kënga që ti këndove. E din ti se çfarë do të thotë kjo këngë? Po, titullin do të thotë Ne jemi bota. Edhe është një këngë që është kërku për ndihmë, më duket. Dhe kanë kënduar këngëtarët më të famshëm të botës, por edhe Eja, e cila është mikja jonë që dëshiron të përshëndesë në këtë ditë të 1 qershorit. Mirë, mendon ti se kjo këngë është një mesazh i fuqishëm edhe zëri yt sot, apo jo? Po, sepse normal është këngë ndihme, besoj se po fëmijët që ti ke përreth, shokët, shoqet, janë të kënaqur, të lumtur, si mendon ti? Unë mendoj se janë të lumtur, se luajnë shumë, kënaqen. Edhe këndojnë? Po. Çfarë të lumturon ty për shumë, Eja? Kur është ditë festet, edhe që gëzona për një gjatë gëzushme. Shumë bukur. Lojrat, këngët, mësimet, mësuesit, shokët e shoqet, prindrit në radhë të parë, vëllai yt më i vogël, të lumturojnë patjetër. Kjo është ajo botë e mrekullueshme e cila besoj që gjithmonë bëhet e jotja, gjithmonë bëhet më e madhe. E mendon veten që pikërisht këto kujtime të bukura të fëminisë do vazhdojnë të jenë dhe do rriten e ti do bëhesh e madhe? Po, sepse ata gjërat nuk harrohen, tamam që janë dhe gjërat gëzueshme. Po? Nuk mendoj se harrohen. Mirë, këngën kush ta ka mësuar? Ma ka mësu mami, sa është mësues anglishte. Mami dhe babi, sa afër janë pranë teje? Do të thënë, sa pranë rrinë, sa shumë kaloni kohë me ta, me prindrit? Tash unë i du të dy i saj, të dy rinë shumë me mu,
edhe kënaqena bashk me vllajin. Kështu që ata janë afër jush. Po. Është shumë e rëndësishme kjo që ti kesh afër. Ju thua çdo gjë që ti ndjen, që ti ke dëshirë, që ti ke ndonjë mendim. Po. Ja them tani. Ndonjë dëshirë që ke, për shembull, si mendon ti, të plotësohen dëshirat apo lihen për vonë për të plotësuar? Unë them një dëshirë që kam me pasi motor, them me elon për më vonë. Kjo, po ti e ke një vlla, don edhe një motor. Ju e ke thënë me shkrim këtë dëshirë tënden që ata ta dinë që ju a ke thënë, apo... Jo, me goja kam thënë, besojnë se ja vëm, po. Thjesht, mami më thet e lojnë për më vonë. Unë jam e sigurt. E di që mami dhe babi do t'i plotësojnë dëshirat tuaja. Gjithmonë i plotësojnë apo ndonjëherë jo? Ma shumë pa, ndonjëherë jo. Të kujtohet ndonjë gjë e bukur, për shembull për ditëlindje ose ndonjë ditë të veçantë që të kanë plotësuar diçka që sa mirë je ndjer. Po, për i këtë ditëlindje ku jam bërë 8 vjeçe, më kanë doja më ka pru për Ameriket, disa bushiqa që shkojnë nel, edhe mami e babi më kanë ble karten, më duket, e orës telefon që më kanë ble nana gjyshi. Je ndjer shumë bukur. Këto dhuratat duket sikur ta gëzojnë zemrën, apo jo? Por ti çdo ditë besoj edhe unë të shoh që je e gëzuar. Po. Gëzuar, pra, gëzuar. Le të përhapet ky urim tek të gjithë fëmijët e botës, tek miqtë tuaj, shokët, vëllajt, prindrit tuaj që ta bëjnë jetën kaq të bukur. Faleminderit. Ju më kotë të nderuar dëgjues të programit Mirëmëngjes Shkodër, e filluam bisedën me këtë të ftuarën time të vogël, që natyrisht me këngën e saj, me bisedën e saj, e i dha një diçka mjaft të këndshme dhe të bukur kësaj dite që përkon me 1 qershorin. Po sot në studio jam së bashku edhe me përgjegjësin e artit në Qendrën Kulturore të Fëmijës, zotin Ermir Zoga. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Vajza juaj që nga krahas fëmijëve të tjerë që ju keni atje në studio, vërtet një fëmijë i shkëlqyer, besoj që meriton një përshëndetje të jashtëzakonshme, një urim apo jo? Ju i ndjeni këto urime sepse jeni një institucion ku fokusohen fëmijët apo jo? Patjetër, 1 qershori është shumë domethënës për gjithë fëmijët. Ne kena të bëjmë me fëmijët vazhdimisht, edhe këtë përjetimin e 1 qershorit ne kena vazhdimisht, si më thonë se kena veçantë. Po ashtu 1 qershorin shpeshherë e kena pasi strategji të realizoshim edhe festivalin e fëmijëve. Është data kur zakonisht ka fillu festivali i fëmijëve. Dhe prandaj është një datë e veçantë për Qendrën Kulturore të Fëmijëve. Unë besoj se në bisedën tonë do të ndalemi në këtë aspekt të organizimit të festivalit, por gjithsesi duke qenë një qendër kulturore që fokuson zërat fëmijëror, që fokuson mjaft probleme të shumta që lidhen me rrethe të ndryshme, por më së shumti me artin. Unë besoj se shpërndaj edhe mendimin e shumë dëgjuesve ose ndjekësve që në këto momente janë sinkronizuar në valën e Radio Shkodrës në një përshëndetje të madhe për gjithë fëmijët, por edhe për punën tuaj. Është e pamundur që në Shkodër fëmijët të mos kenë kaluar ose të mos jenë qenë spektator ose gjithsesi në Qendrën Kulturore të Fëmijëve ose në shtëpinë e pionjerit të dikushme. Gjithë fëmijëria jonë përkundet shpeshherë në aktivitete të tilla, apo jo? Është e vërtet, ne si çdo vit e fillojmë me aktivitet, dita e parë është aktivitet.
hapet me një aktivitet ku përfshihen fëmijët e një viti më përpara, fëmijët e përzgjellën që kanë punu një vit më përpara, të zhanreve të ndryshme, jo vetëm të këngës, por edhe të pikturës, të baletit, 2-3 përshëndetje me këngë me fëmijët e përzgjellën dhe dita e parë është aktivitet për ne. Ndërkohë vazhdojnë edhe kurset që zhvillohen tek Qendra Kulturore e Fëmijëve në zhanre të ndryshme, jo vetëm të artit, por edhe të sportit e me radhë. Aktivitetet vazhdojnë, por ne kena fillu me bilbilat, fillu me dikun nga janari, Po. vazhdu me ecurin në 3 faza, shkoj deri në momentin kur situata ndryshoj, edhe aty u kput për momentin diçka, me fjalë. Edhe tani kemi rifillu edhe një herë, pra ne punën e kena vazhdu, por tani po mendojmë që të krijojmë një finale me finalist e vjetshëm, kena përfshi finalistët e vjetshëm edhe një krehje e elementëve të ri, por kemi shmang moshat e vogla, të them drejten. Jena duke u marrë me fëmijët e klasë 7, 8, 9. Kjo për t'i dhënë një mundësi këtyne fëmijëve, sepse duke qenë të rritur, shumë prej tyre munden që nëse mund të ndrojnë zani, klasat e 9-ta nuk përfshihen më në vitin tjetër. Edhe prandaj menduam që ta bëjmë këtë aktivitet me këtë mosha, sepse fëmijët e vegjël do ta kenë mundësinë. Në fakt, kjo është diçka, do të thosha shumë e bukur, një kujtim që nuk duhet të lihet pa u përjetuar. Një eksperiencë që shënon diçka në jetën e këtyre fëmijëve. Përndryshe nuk mund të mendohet një kënaqësi që sjell kënga, skena, sepse për hir të së vërtetës Qendra Kulturore e Fëmijëve është diçka jashtë detyrimit. Nëse shkolla është shumë e bukur, por është detyrim, Qendra Kulturore, aktivitetet, kurse të ndryshme, kënga janë prirje, janë pasion, janë zhvillim i tyre. Këtu fëmijët rrokin botën e tyre, provojnë emocione, provojnë garimin, kështu që kjo qendër kontribuon shumë në jetën dhe në pasurimin e jetës shpirtërore, do thosha. Është e vërtet, ajo që më kënaq më tepër që ti jem pjesë e Qendrës Kulturore të Fëmijëve, është fakti që fëmijët aty nuk vinë të imponuar, por është pasioni i tyre që i ka shty që të kërkojnë çështë regjistrimi dhe pastaj edhe vazhdimi në Qendrën Kulturore të Fëmijëve. Është kënaqësi me punu me fëmijë të tillë që sparit kanë dëshirën. Përveç talentit që bëhet një lloj përzgjellit, megjithëse mundohen që t'i japin një lloj mundësie, por numri është shpeshherë është i kufizuar. Aq mundësi sa kena, kështu që bëjmë një lloj përzgjellje, sidomos në kurse ku ka kërkesa shumë të mëdha, siç është për shembull baleti, është një kurs i cili ka kërkesa, piktura është një kurs që ka kërkesa, pianoja ka kërkesa shumë të mëdha, me thënë drejtën. Dhe keni instruktor shumë të mrekullueshëm, do thosha, nuk ka se si, kjo është ajo dashuria që përjetohet, ndjehet, që këto fëmijë, si Ea apo edhe të tjerë, shtrin ato krahët e ngrohta të dashurisë, të pasionit për artin, për të bukurën, për pikturën, për baletin, është më shumë njerëzore se sa një detyrë, do ta mendoja. Patjetër, por kemi edhe instruktor shumë të talentuar realisht, që vinë me një pasion shumë të madh, edhe zhvillojnë atë kursin në rrethet përkatëse. Sparit janë profesionist, edhe s'dytit vinë me një pasion, sepse nuk është krejt kollaj, por e kryjnë me pasion.
e kryjnë me pasur. Duke qenë se qendra kulturore është një mundësi e zhvillimit të këtyre prirjeve apo talenteve, si keni parë këto fëmijë në vijimsinë e tyre? Duke e marrë rrugën pikërisht këtu, si janë zhvilluar ata më tej, edhe pasi kanë kaluar moshën e fëmijërisë? Me atë që a shoh unë prej vitesh, këto fëmijë që e fillojnë një rrugtim të tillë, qysh në moshë të vogël, me do e mos dikun do të arrijnë. Edhe me qa shoh unë, talenti do të shfaqet. Qendra kulturore e fëmijëve është një mundësi për të shpalos talentin e tyre edhe për të fituar një lloj eksperiencet me skenën. Fëmijët patjetër që përfitojnë, unë e shoh edhe në jo Gjeniu i vogël apo si më thonë aktivitete kombëtare, edhe festivalet e ndryshme. Që fëmijët e Shkodrës kanë një siguri kur dalin në skenë, sepse i kanë kalu disa emocione të para, kështu, ndërkohë që ka fëmijë shumë talentuar edhe për te Shkodrës, por që vinë pak sa si të kurrën ka skenë, sepse është prezantimi i rrallë që mund të kenë dalë në skenë. Këtu e fillojnë përvojën qysh tek bilbilat, këtu është piknisja. Piknisja është aty, sepse do të dalin, do të bajnë prova, do të garojnë, do të mësohen edhe me hup, edhe me fitu. Ato që i humin në këtë vit mund të fitojnë ndoshta në fazën tjetër, mund të ecin pak më përpara, pra kjo është e mira. E jashtëzakonisht bukur. Në fakt ju përmendët një aktivitet që është unik, në vendin tonë është unik. Bilbilat e vegjël në Shkodër këndojnë, që në fakt është një festival i interpretuesve. Është mbi 20 vite, nëse 25 është 25 edicion këtë vit. Ke marrë pjesën në ndonjë nga bilbilat apo dëshiron të marrësh? Ja, jam regjistru i këtë herë, por erdhi koronavirusi dhe u myllën. Inshallah do hapen çdo gjë, apo ja? Dëshiron ti, patjetër. Dhe besoj se ky aktivitet është shumë masiv. Pasi do të thosha duke përdorur një shprehje jo të artit, bën një krehje të gjithë zonave të shkollave, të fëmijëve, të prirjeve dhe talenteve që aty janë dhe i sjellin në këtë duke i provuar pothuajse një për një për të gjithë fëmijët. Është e vërtet. Faza e parë është pak e lodhshme, të drejtën. Fillohet me shkollat, një lloj testimi të bajnë vetë mësues të muzikës, që duhet t'i përshëndesim. Duhet t'i përshëndes, sepse bajnë një punë të madhe, se nuk është kollaj. I sjellin në fazën e parë tek qendra kulturore e fëmijëve, ka vite që ne shkojmë edhe në shkolla vetë, edhe në fazën e parë për t'ju bë pak ndihmë apo për ta bë pak më serioze, a kupton? Por krejja fillon në shkolla, në gjitha shkollat e qytetit Shkodrës. Ne kemi zgjeru pak, kemi përfshi edhe fshatrat, edhe Malsinë e Madhe, biles kemi kry 2 faza në Malsinë e Madhe, edhe për fat keq atë ditën kur u dha lajmërimi për 2 javë pezullim të shkollës, ishim pikërisht në aktivitet Ne na vjen shumë keq për shumë gjëra, po na vjen dhe shumë mirë që nuk kemi patur probleme të rënda dhe shqyr Zotit fëmijët janë mrekullisht mirë, apo jo? Ke patur pak të vështirë të qëndroje në shtëpi, por ti nuk e ndenjur kot, apo jo? Jo, se lusha me vllajin, bësha detyrat, shifsha filma e tjerë. Natyrisht ajo ëndra për të kënduar do të vijoj, apo jo? Siç thotë edhe babi yt dhe në këtë rast mësues Ermiri, apo jo? Po. Ju keni gjatë kësaj faze, gjatë këtyre fazave të cilat për hir të kushteve u stopuan, do të thoja që vendosën një presje, sepse ju edhe gjatë kësaj kohe
keni online keni realizuar kena realizu një fazë. Gjithatë pat me një lloj pauze. Kjo me tendencën se nuk po dishim se si po shkon situata. Dhe menduam që mund të kalojnë pak më shpejt. Edhe menduam që ndoshta po bëjmë një pauzë për të rikthy në aty ku e keni lënë. Aty ku kena lënë në mënyrën që kena vazhdu ne zakonisht. Por duke pa që kjo situatë po zgjat, atëherë ne filluame të tentojmë për të bërë një fazë online. Është realizu me këto grup mosha që i përmenda pak më përpara, me të rriturit. Kena bërë një lloj seleksionimit me anë të disa specialistave që kena përfshirë Qendra Kulturore e Fëmijëve, nga që fut me edhe elementin e ri, pra përveç që i morë me finalistët e vjetshëm, fut me edhe element që i kishim s'po them zbulu, se ndoshta mund të kenë edhe vitet e tjera, por edhe element të ri kishte aty, kishim dëshirë që do shkoshim drejt finales, ti kreshim edhe një herë, ti seleksionoshim edhe një herë për diçka që delte diçka më e bukur. Keni realizuar dhe një këngë, Himnin e Flamurit, mjeshtri i madh, Kujtim Alia, së bashku me 20 këngëtar, dhe kur i kemi dëgjuar vërtet të them emocion është pak, por të lumturohesh me impenjimin, me vokalin, me çdo gjë që ta paraqesin, apo jo? Po, është vërtet, fëmijët e priten me një gëzim të madh, me thënë drejtën, sepse ishte edhe kulmi, si më thënë, ishte kulmi izolimit, edhe si duket edhe ato janë fëmijë që përfshihen shumë në art, edhe si duket kishin një mall për të përfshirë në artin, gjë e cila I kishte mungu, edhe e priten shumë mirë me fjalë. Ju përgjigjen me një herë. E patët të vështirë të sinkronizonit, të realizonit, sepse çdo varg kishte këngëtar. Janë eksperienca që po I fitojmë tash realisht. Flas për ne në Qendra Kulturore të Fëmijëve, sepse të punosh online tash nuk për momentin nuk u duk e thjesht. Tash si duket çdo gjë vjen I merret dora, tash po punojmë diçka më lirshëm, po fillimet ishin pak të vështira. Këto ditë ju thatë që po sintetizoni idenë tuaj për një finale. Si po punoni, si ju janë përgjigjur fëmijët dhe realisht si keni zgjedhur repertorin, këngët, si po punoni? Kësaj rrallë, duke qenë që edhe fëmijët janë të rritur, ja kena lënë dorë për zgjelljen e materialeve. Normalisht një konsult e bëjmë, por përgjithsisht materialit I kanë zgjell vetë, kanë dërgu ato videot më të mira atyre, dhe është bërë një përzgjellje mes aty në materialeve që kanë zgjell ato. Ndërkohë tash I po punohet sepse materialet video që vinë me një audio, kuptohet, nga modeste, po punohet tash që ti bashkangjitet baza aty në baza baza muzikore në mënyrë që nga ana e audios të vinë e pastër, e rregullt. Ka pak punë që akoma nuk ka përfunduar me një lloj sinkronizimit video me këtë bazën, por që jemi drejt fundit. Sa këngëtar do të garojnë? Është një lloj gara? Po, janë 20 fëmijë që do konkurrojnë. Mendojmë që ti ndajmë në 2 ditë. Pra 10 fëmijë një herë, 10 një herë, dhe të ketë pastaj ato që I shkojnë drejt pikëve më të larta, ato të garojnë pastaj për një çmim. Po juria si do të operojnë në këtë raste? Në këtë për jurin kena menu prap një lehtësim për fëmijët, sepse kjo është më tepër për t'i dhënë një mundësi fëmijëve se këto 20 fëmijë janë finalist dhe patjetër që janë gjithë të mirë, çmimi tash është simbolik. Pavarësisht se duhet çmimi që të jetë, por në këto kushte çmimi më tepër mbetet simbolik. Për jurin po mendojmë që
një uri jenë gazetar kësaj rrallë. Po, do të ketë edhe një profesionist, por kështu po mendoj njërin si vjetë. Të shtrihet. Në fakt, ju vazhdimisht keni bërë zgjedhje të ndryshme. Në juri kanë qenë vetë fëmijët, në juri kanë qenë specialista. Pra, gjithsesi, gjithë përfshirja është një nga cilësit ose veçantit punës suaj. Ajo që më bën përshtypje është që shansi për të mos u humbur. Këto fëmijë janë pothuajse madhor të moshës fëminore, disa e lënë 9 vjeçaren dhe futen në të mesme. Ju i jepni një shans që këto fëmijë të kenë një kujtim të bukur dhe të kenë një zhvillim të artit të tyre. Ashtu si shumë vite më parë, unë kujtoj kjo qendër kulturore në kushte të vështira, sociale, politike, në 91-shin e ka zhvilluar festivalin mbar kombëtar këtu në Radio Shkodra për ta mos të humbur viti. Në 97-ën përsëri një vit i vështirë, përsëri nuk është humbur viti. Si vjet besoj se për festivalin nuk besoj, ose do të ishte dëshirë për të mos u humbur. Kjo ishte edhe një mendim me mjeshtrin e madh Kujtim Alia, që është drejtori i qendrës tuaj. Dëshira është shumë e madhe. Edhe kjo është një prej pikave që ne na vën shumë, të them drejtën. Megjithatë ti përmende 2 periudha shumë të vështira, por ato ishin periudha, si thosh, të vështira njerëzore, por kjo është me një po them mikrob të padukshëm. Dhe kjo bën edhe më të vështirë, edhe nuk jep një siguri se a do zhvillohet apo s'do zhvillohet. Megjithatë, ne kena një eksperiencë të paktën këto vitet e fundit që festivalin e realizuam në muajin tetor ose nënor. Po shpresojmë, sepse materialet janë gati, pra materialet nga kompozitorët kanë ardhur dhe puna është prej pikërisht aty kur materialet erdhen plotësisht. Duke pas parasysh që materialet janë gati, shpresojmë që një pjesë të punës ta vazhdojmë në verë dhe të rikthehemi në prag të vjeshtës, të rikthehemi punës me fëmijët për të bërë një realizim të festivalit. Unë shpresoj që kjo dëshirë e fëmijëve në radhë të parë të realizohet, apo jo? Eja? Po. Besoj se po, se fëmijëve edhe i realizohen dëshirat, se dikur ka mu realizu. Kështu beson. Kështu beson. Po mirë, dëshira për këngën tek ty është një dëshirë shumë e bukur që ti e përqafon her pas here. Sot na përshëndete me We Are the World, që është një këngë e mrekullueshme. Besoj se dëshirat e kësaj dite do të realizohen, apo jo? Jo vetëm të kësaj dite. Sot për shembull, si keni menduar së bashku me prindit ta organizoni këtë ditë? Mendoj se kena me dal, edhe me shku në lokal, me lujt e lojnat e tjerë. Kjo është gjëja më e bukur që ti të ndjehesh e gëzuar dhe e lumtur. Çfarë ju uron ti fëmijëve në këtë 1 qershor? Të gjithë fëmijëve, atyre që ti njeh, por edhe atyre që ti nuk e njeh. Unë uraj që t'ja kalojnë shumë mirë muajin e qershorit, t'i plotësohen të në dëshirat dhe uroj që të kaloj koronavirusi. Kjo është një urim shumë i bukur që ti ke bërë. Unë uroj që ti të jesh e lumtur, Eja, të plotësohen të gjitha ato ëndra dhe kërkesa që ti ma the mua këtu të veshi dhe që nuk e dëgjoj njeri, po ja ke thënë prindërve të realizohet, po të gjitha dëshirat të tjera, apo jo? Mirë, ne filluam këtë bisedë me këngën tënde. A mund ta mbyllim edhe një herë me këtë këngë të mrekullueshme? Po, mund ta këndosh. We are the world, we are the children, we are the ones to make a better day, so let's start giving.
There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. We are the world. We are the children. We are the ones who make a better day, so let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. Qofshe lumtur zemër, gëzuar 1 qershorin. Përshëndetemi këtu miq të Mirëmëngjes Shkodër.